Drejtuesi politik i Partisë Socialiste në rajonin Puk-Fusharës, kandidati për deputet i kësaj force politike Paulin Lule, ka startuar takimet me strukturat e Partisë Socialiste në të gjithë zonën. Gjatë një takimi zhvilluar me strukturat e Partisë Socialiste në Fusharës, drejtues dhe përfaqësues të kësaj force politike, por edhe njohës të afërt të tij, bashkëbiseduan me anëtarët e asamblesë mbi cilësitë e birit Pukjan, i cili siç u tha në këtë takim, u ftuan nga kryeministri Rama të ishte përfaqësues i Pukës në Kuvendin e Shqipërisë. Sigurisht që në këtë zgjedhje ne kemi edhe një favor tjetër, kemi një kandidat Pukjan, një intelektual të mirëfillt, i cili ka marrë shkollën me të gjitha notat drejta, dhe për këtë arsye është ndalë më herë mas shkollës, ka filluar punën në Tiranë në vitet 90, ka punuar 2 vjet, pastaj për arsye që ju tashmë dini, është detyrur të largohet në emigrim, por edhe atje ka filluar punën në më të thjeshta, pastaj ka arritur që të jetë i suksesshëm edhe në biznesin e tij privat, duke një ndër shtetet më me rregullat e Europës, në Gjermani. Nështë kjo është edhe arsye që kryetari i partisë e ka këtu personalisht për ta provuar për përfaqësuar komunitetin e partisë në parlamentin e Shqipërisë. Zoti Paulin Luli, që e njihni gjithë, është lindur në kryqëzi nga një familje e shkëlqyer pukjane. Është djalë i kompletuar, është zgjedhje e duhur që i bën kryeministri këtij djali për menakonin ne, është edhe Fatima për ne që do të jetë pjesë e parlamentit shqiptar. Fabrika do të fillojë punë së shpejti, qytetin do ta keni më të bukur, fëmijët do të kenë kanë lojnash, zonat përreth. Kena nda investime përveç 100 milionë që alat nuk është po ndarja, janë nda 40 milion lekë të vjetra për investime të shpejta në Mollin, në kanale vadice të vegjël. Dhe nuk ka merr asnjë segment që nuk do të preket me dorë nga investime. Me usjellca, me shkollë të liçare, me shkollën e Iballës, me rrugën e Darës. Ne kena pa shumë kandidatë që kanë kandiduar për bashki, kanë kandiduar për deputet, apo qoftë edhe për pozicione të ndryshme. Këtu në rreshtat e parë kena shokët e paviljonit. Kena pa që i mbështet vllai, familjen, motra, punata, lagja, po shokët e klasë rralli kena pa që mbështesin kandidatë. Shikuj keni krenari, sinqerisht. Unë Paulinin e kam përshkruar që në fillim si njeriu korrekt, njeriu i sinqert, shoku i sinqert, punëtor, këmbës, njeri që është i drejtë për drejtë, njeri që nuk ka fjalën, por ka punën. Gjermanë thonë maher, jo i fjalës, por bërës. Dhe them që Paulini është sinteza asaj fjale, më mërmenja dhe jeta ati ka qenë tillë, pra nuk ka qenë i fjalës, por i asaj që duhet bëhet. Vetë zoti Lule, i prerë në qëndrimin e tij ka ftuar anëtarët e Partisë Socialiste të punonin për zgjedhjet e ardhshme, pasi siç tha ai, ashtu siç do të jetë rezultati Pukës dhe Fusharzit, ashtu do të jetë dhe mbështetja për zhvillimin e zonës. Do të jemi për Partinë Socialiste dhe nuk na interesojnë partitë e tjera. Ju bëj ftesë të gjithë të mos humni asnjë vot Partisë Socialiste. Qoftë Lesia, qoftë partitë e tjera, nuk na intereson. Prandaj, ngumulloni gjithë atë energji vetëm për Partinë Socialiste. Si e vetë një forcë që këto reforma që ka marrë, si reforma ndërsi, reforma ekonomike, reforma administrative, të vazhdojnë të ecën përpara. Ndryshe, do ngeli mbrapa. Ju garantoj se Partia Socialiste do të jetë në qeverisje. Do të vazhdojë qeverisin, por çështja është si ta përfaqësojmë ne Pukën. Ku di më votën ne? Vota ka në Pukë, sa dush. Vota ka edhe për dalë deputeti nga Puka. Po në qoftë nuk votojnë gjithë, në qoftë nuk angazhohen gjithë, popullsia e Pukës është e vogël, edhe numri i votave atëherë është i vogël, edhe përfaqësimi do të jetë i vogël, nuk kemi mundësi t'i kërkojmë ne asgjë, askujt.
Mëtej, zoti Lule ju kujtoi socialistëve të Fusharzit se ashtu si që mbështetën Partinë Socialiste në zgjedhjet e shkuara për pushtetin vendor, ashtu dhe qeverisja e Partisë Socialiste po mbështet Pukën dhe Fusharzin me investime që nuk janë parë ndonjëherë më parë në këtë zonë. Në këtë takim, kandidati për deputet i Partisë Socialiste mori mbështetjen solide nga antarësia e Partisë Socialiste në Fusharës, të cilët shprehen bindjen tek fitoria e djalit Pukjan, që ka për qëllim ngritje në një stad tjetër të zhvillimit të Pukës dhe Fusharzit.